Ama, pos lexuat, pos shfletuat, kur gjan s'dini. Falni mas meje që tu, veç falni me dedikodi, në më thashe thana, po thot hoxha, s'po thot hoxha, prap s'kini me dit. Ska pa e lexuat i dy faqe në dit bare. Vallahi për dit lexoj, që po ju boj ben Allah. A hash çdo dit buk. A han buk çdo dit. A ju shqesh trupin. E këtë kungull, me çka pa ju shqesh këtë kungull? Me kurgjo, me televizor edhe me celular. Bën kështu, bën kështu. Me qëta pa ju shqesh këti. A ka biber, këtu a ka biber, e a ka kara biber. Çka kjo musliman, Allah i na udhëzoftë.